Përshëndetje, sot do të shikojmë karakteristikat e fushës gravitacionale dhe ligjin e tërheqjes së gjithësishme. Ç'është fusha gravitacionale? Për çdo trup me masë M, rreth tij ai ka mjedisin fizik që ne i quajmë fushë gravitacionale, dhe trupat me masa M bashkëveprojnë midis tyre me bashkëveprimin gravitacional. Ky bashkëveprim është bashkëveprim tërheqës dhe i gjithësishëm. Pra, nëse kam dy trupa me masa M1 dhe M2, bashkëveprimi tyre realizohet nëpërmjet fushave gravitacionale që ata të kanë të krijuar përreth vetes. Dhe kjo fushë gravitacionale është një mjedis fizik, ekziston pavarësisht se ne nuk e shikojmë. Nëse një fushë gravitacionale do të jetë e fortë ose e dobët, këtë na e përcakton madhësia fizike që quhet intensiteti i fushës gravitacionale. Ç'i quhet intensiteti i fushës gravitacionale? Intensiteti i fushës gravitacionale quhet madhësia fizike që tregon raportin e forcës që një fushë gravitacionale ushtron mbi një trup me masë, njësia e masës të vendosur në një pikë të fushës. Për fushën gravitacionale të tokës, intensiteti i fushës gravitacionale shënohet me G dhe është e barabartë me raportin e forcës për mbi masë, meqense forca është madhësi vektoriale dhe intensiteti është madhësi vektoriale. Njësia e saj është newton për kilogram ose metër për sekond katror. Intensiteti i fushës gravitacionale të tokës e ka vlerën 9.8 metër për sekond katror, që është dhe vlera e nxitimit të rënies së lirë. Me fjalë të tjera, madhësia fizike që shënohet me G ka dy kuptime. Kuptimi i parë është ai që ne kemi mësuar shumë herët më përpara, që është nxitimi i rënies së lirë, dhe kuptimi i dytë është intensiteti i fushës gravitacionale të tokës, që tregon sa e fortë ose sa e dobët është fusha gravitacionale e tokës në një pikë të hapësirës. Ligji tërheqjes së gjithësishme. Dy trupa tërheqen me forca që janë në përpjesim të drejtë me masat dhe në përpjesim të shtrejtë me katrorin e largësisë ndërmjet tyre. Forcat janë sipas vijës që bashkon të dy trupat. Është paraqitur figura ku trupi me masë M1 dhe M2 ndodhen në largësinë R. Hapësira rreth çdo trupi përfaqësohet nga fusha gravitacionale e secilit. Bashkëveprimi gravitacional i tyre është bashkëveprim tërheqës. Prandaj, forca që trupi i parë vepron mbi të dytin është F1 dyshi dhe forca që trupi i dytë vepron mbi të parin është F2 njëshi. Dhe është sipas vijës që bashkon këta dy trupa. Largësira midis trupave do të quhet largësinë midis qendrave të trupave nëse trupat kanë përmasa dhe nëse trupat nuk kanë përmasa, atëherë është largësia midis vetë këtyre trupave. Këto dy forca janë forca të ligjit të tretë të Newtonit, të barabarta në vlerë me kaje të kundërta, por veprojnë në trupa të ndryshëm ashtu siç e kishim paraqitur, siç e kash dhe paraqitur. Forca F, me fjalët që neve sapo tham, mund të shkruhet në formën gamma më 1 herë më 2 për mbi rënë katror. Kjo është formula e ligjit të tërheqjes së gjithësishme, ku gamma është konstantja gravitacionale, më 1 dhe më 2 janë masat e trupave që bashkëveprojnë dhe R është largësia e tyre. Konstantja gravitacionale gamma është 6.67 herë 10 fuqi të minus 11 newton herë metër katror për mbi kilogram katror. Le të shikojmë dy raste fare të thjeshta se si mund të japim një ide mbi vlerën e mbi forcën e bashkëveprimit të dy trupave me masë M1 dhe M2 në largësinë R. Atëherë, nëse kemi dy trupa me masë M1 dhe M2 në largësinë R, formula e forcës së bashkëveprimit gravitacional shkruhet gamma M1 herë M2 për mbi rënë katror. Nëse në vend të trupit me masë M1 vendos një trup me masë 2 herë më të madhe, pa ndryshuar masën e trupit të dytë dhe largësinë e rrit 2 herë, atëherë do të jetë një forcë tjetër, F1, ku F1-shi do të jetë gamma në vend të masës M1, tham kemi trupin me masë 2M1 herë M2, largësinë kam 2 R në katror, do të bëhet 4 herë në katror. Pra gamma M1 M2 dyshi me 4 thjeshtohet, gelet 2 rënë në katror. Gamma me 1 më 2 për mbi rënë në katror jep fën, prandaj forca F1 është F të dyta. Nëse trupat me masë M1 dhe M2 ndodhen largësi R, forca shprehet në këtë formulë. Po qëse unë këtë largësi e rrit 2 herë, atëherë forca do zvoglohet 4 herë. Pra, sa herë rritet largësia, me katrorin e saj do të më zvoglohet forca e bashkëveprimit të tërheqjes së gjithësishme. Ç'është forca e rëndesës? Forca e rëndesës është forca e bashkëveprimit gravitacional midis tokës
edhe çdo trupi. Ne kemi shënuar me G, jemi familiarizuar me këtë dhe mënyrën e të shkruarit. G barazi me MHG. Po si do ta shkruaj këtë në rastin kur un kam një trup me masë M që ndodhet në lartësinë H mbi sipërfaqen e tokës. Atëherë toka vepron mbi trupin me forcën e tërheqjes së gjithësishme që un e kam shënuar GH. Për të shprehur forcën do të përdor ligjin e tërheqjes së gjithësishme. GH jashtë gama, kush bashkëvepron? Trupi edhe toka. Masë trupit, masë tokës përmbyllen në katror, ku R është distanca nga trupi deri në qendër të tokës, sepse toka është një trup me përmasa, nuk është një trup pikësor, siç është trupi im me masë më të vogël. Sa do të jetë nxitimi që toka do t'i komunikoj këtij trupi që ndodhet në lartësinë H. G-ja do të jetë F përmbi M, pra formula e GH-s për bashkëveprimin e trupit me tokën përmbi M. M e vogël do të thjeshtohet dhe do dali gamma masë tokës përmbyllur në katror, ku R është rreze tokës plus S. Nxjerrim një formulë që ka të bëjë me nxitimin që toka u jep të gjithë trupave që ndodhen në lartësinë H mbi sipërfaqen e tokës. Ç'më tregon kjo formulë? Nxitimi i rënies lirë në një lartësinë H nuk më varet nga masa e trupit, po varet nga masa e tokës dhe nga lartësia e trupit mbi sipërfaqen e tokës, të cilat i kam të shprehura edhe këtu. Pra nxitimi i rënies lirë varet nga masa e tokës dhe lartësia, nuk varet nga masa e trupit. Që do të thotë, toka u komunikon të gjithë trupave pavarësisht nga masa e tyre, në një pikë të dhënë të fushës së tyre gravitacionale, të njëjtën nxitim. Në H barazi me 0, trupi ndodhet në sipërfaqen e tokës, ku G-ja është 10 metër për sekond. Meqense toka është e shtypur në pole dhe rrezja polare është më e vogël se rrezja ekuatoriale, me të drejtë mund të themi që nxitimi i rënies lirë në pole dhe në ekuatore apo dhe në gjerësi gjeografike të ndryshme nuk do të ketë të njëjtën vlerë pavarësisht se ne e marrim 10 metër për sekond katror. Nxitimi i rënies lirë në pol do të jetë gamma masë tokës përmbi rrezën në pol të tokës në katror. Nxitimi në ekuator gamma masë tokës përmbi rrezën e tokës në ekuator në katror dhe nxitimi në një gjerësi gjeografike fi do të jetë gamma masë tokës përmbi rrezën e tokës në këtë gjerësi gjeografike fi në katror. Pra, nxitimi i rënies lirë në sipërfaqen e tokës në pole është më e madhe se në çdo gjerësi gjeografike fi dhe më e madhe se në ekuator pikërisht për shkak të formës së tokës. Lexojmë fjalët e ushtrimit. Nxitimi i rënies së lirë të dy planetëve janë të njëjta. Me sa ndryshojnë diametrat e planetëve nëse masa e planetit të dytë është 4 herë më e vogël se masa e planetit të parë? Pra, diametri planetit parë është 0,5 e të dytit, është e barabart me diametrin e të dytit, është 1,5 herë më e madhe se diametri të dytit, apo është 2 fishi diametrit të dytit. Cilat janë të dhënat? Ne kemi që masa e planetit të dytë është 4 herë më e vogël se masa e planetit të parë, ose masa e planetit të parë është 4 herë më e madhe se masa e planetit të dytë. Nga ana tjetër, nxitimet e rënies së lirë janë të njëjta, pra G1 barazi me G2. Le të shpreh nxitimet e rënies së lirë në sipërfaqen e secilit nga planetët. Gama, masa e planetit të parë përmbi rrezën e planetit të parë në katror. Dhe G2-shi, gama, masa e planetit të dytë përmbi rrezën e planetit të dytë në katror. I shkruaj si të barabarta parametrat. Në vend të masës M1, vendos 4M2. Pra gama 4M2 përmbi rrezën e katror barazi gama M2 përmbi rrezën e 2 në katror. M2 thjeshtohen edhe gama thjeshtohen dhe del 4 përmbi rrezën e katror barazi me 1 përmbi rrezën e 2 në katror ose 4 rrezën e 2 në katror barazi rrezën e 1 në katror. Duke bërë rrezën katrore të dy anëve, 2 rrezën e 2 barazi me rrezën e 1, 2 rrezën e 2 jep diametrin e planetit të dytë. R1-shi është gjysma e diametrit të planetit parë, prandaj them që D1-shi është 2D2 dhe përgjigja e saktë është përgjigja D. Pesha e trupit është një madhësi tjetër fizike, ku me peshë të trupit, pavarësisht se ne mund ta kemi përmendur edhe më përpara, kuptoj forcën që ushtron trupin mbi mbështetësen e vet ose mbi çengelin ku është varur. Është paraqitur një figurë të një trupi në rafshin horizontal dhe të një trupi të varur në një sus. Në rafshin horizontal kam vizatuar forcën e rëndesës P
peshën, që është forca që trupi ushtron mbi mbështetëse dhe forcën e kundërveprimit në. Sipas drejtimit vertikal, mbi trupin vepron G-ja dhe N-ja dhe trupi nuk lëviz. Nga ana tjetër, N-ja dhe P-ja janë forcat e ligjit të tretë të Newtonit, prandaj me të drejtë shkruaj. P-ja barazi me minus N, N si forcat e ligjit të tretë të Newtonit. Në vlera, P-ja dhe N-ja janë të barabarta. G plus N barazi me 0, sepse shuma e forcave është 0 se trupi është në preje, duke marrë një drejtim pozitiv vertikalisht poshtë, që e kam paraqitur, atëre G minus N barazi me 0, pra G barazi me N, N-ja është sa P-ja barazi me M her G. Në rastin e figurës së dytë, që është trupi i varur në një sust, mbi trupin vepron forca e rëndesës dhe forca elastike, të cilën e kemi analizuar. Mbi sustën, pra mbi çengelin e sustës, trupi ushtron forcën që ne e quajtëm peshë të tij. Prandaj, pesha dhe forca elastike janë forcat e ligjit të tretë të Newtonit, me vlera të barabarta. G plus F është e barabartë me 0, sepse trupi i varur në sus qëndron në preje dhe zbatoi ligjin e parë të Newtonit. Sipas kahut pozitiv të zgjedhur, G minus F barazi me 0, pra G-ja barazi me F-en. Po F-ja është sa P-ja, sa pesha, barazi me M-her G. Pra pesha e një trupi në preje, që nga e barabartë me forcën e rëndesës M-her G. Edhe kur trupi bën lëvizje drejtvizore të njëtrajshme, përsëri pesha është M-her G. Pesha e një trupit është forca në fakt që masin peshoret, por ato janë të shkallëzuar në njësi të masës. Nga ndryshon pesha nga masa dhe forca e rëndesës? Pesha është forca që trupi ushtron mbi mbështetësen ose mbi çengelin. Masa, masa inercisë, ka të bëjë me qëndresën që trupi paraqet për të mos ndryshuar shpejtësinë dhe forca e rëndesës është forca tërheqëse e tokës. Faleminderit.